Ilir, që mendon? Jo, unë mendoj që me gjitha gjërat duhet bërë me zemër dhe me vetbesim. Dhe dëshira sigurisht bën veten, impenjimi. Ti ke patur një prof kërcimi dhe je mërzitur kur banor caktuar nuk kanë dhënë maksimumin, apo jo? Po, e vërtet kjo gjë. Normal, sepse pres maksimumin e impenjimit nga njerëzit. Përsa i përket çdo lloj prove, jo vetëm kërcimit ose skulpturës edhe gjërave tjera. Unë jam i pari që çdo lloj gjëje që është bërë, aplikohem me sa të mundem edhe jap gjithë maksimumin. Monika, Ariola? Çfarë bana? Për këtë provën po flasim gjithmonë, se janë dhënë prova, janë dhënë edhe prova aktrimi, është në pallati 176. Dhe nuk janë impenjuar bana, si për prandaj jemi impenjuar. Ne po bëjmë sikur se kemi këtu 120 ditë brenda mos. Realisht. Po si nuk kemi mbi memorie. Donald, kjo prova ishte shumë e vështirë se për dhe skuptimin. Realisht ishte shumë e vështirë. Edhe unë dua të jam një duart rokitje. Ne kemi pas unë edhe bëri një punë shumë të bukur. Unë edhe Benjata i kemi pas duart dhe këmbët Leila kur kemi ardhur brenda. Kuptoj, ajo që nuk kuptoj është pse duhet të tërhiqej Donaldi kur janë dhënë prova të tjera që shumë prej jush kanë qenë ekselent në prova të caktuara a priori, sepse keni profesionin e atij. Sepse Alban këtu gjithmonë thotë Donaldi kështu, Donaldi ashtu. Po pyes Ariolën, Donald, po pyes Ariolën, po pyes Ariolën. Po dëgjoj. Po pyes Ariolën. Po Arbana. Pse duhet të rriqej Donaldi? Ha? Ti the në dom trofime që duhet të rriqet Donald. Jo, unë po thoja sepse Die Angel po thoshte që janë dhënë disa... Po s'po e thosha vetëm unë, po e thoshin goca. Po ti e the se ti mruaj të lutem, ama jepi përgjigjen tënde se duan nisë çfarë mendon ti Ariola. Ju se jemi në kopshte por do më lësh të flas. Po patjetër, të lutem. Ariola, thash në dhomën e rrëfimit Arbana, nuk është se nuk ka të drejtë Angel sepse janë dhënë disa prova ku gjithmonë Donaldi fiton, siç ishte prova me Skënderbeun, çka kemi pas bërë. Si ishte provjavë, provën, ishte sfidë. Ma me sfida për sfida dhe për të gjitha gjëra. Ka bërë gjithë, unë vetëm skicën kam bërë. Arbana, kur ka qenë aktrimi, që do fitoni ka është tërhequr, dhe përsa i përket prezantimit, sarë që kanë qenë gjëra për të bërë prezantim shpi, unë gjithë jam tërhequr dhe kam lënë banorve tjerë për të bërë. Ti vishet e wake up, Angel, come on. Të wake up i shi. Arbër, arbër, arbër. Arbana, Arbana. Por nuk e tërhequr, ishe prezantim të wake up. Unë isha të wake up për të mos zënë përputhen që e donte Ariola, sepse unë doja të bëja përputhen. Ariola tha jo dua ta bëj unë. Okej, okay, thash bëhet ti okay, përputhen. Okej, mirë, se këto janë dinamika tuaja, unë flas për rezultatet. Angel, nuk më intereson, flas për rezultatet. Arbër. Se ti ke përbohesh me të mbaj 3 ditë 3 net këtu, edhe po, sidesh. Po po, ndjek komenti jo, ndjek komentin prapë tani dhe ti nuk të mushit me një aprazi gjë në botë. Po na le të flasim zonë të tjera të pakë. Fol Arbër. Okej. Po s'po mble pra. Dha le tani fol. Rof, faleminderit. Arbana, unë mendoj që aty janë bërë shumë lëshmëri lojrash, edhe banorët sillen si mas interesit tyre, mu duk tendencioze nga ana e Angelit, për shkak të marrëdhënies momentale që ka me Donaldin, sepse Angeli... E kam thënë dhe të muzali i punar bërë. Angeli, të njëjtën, kur e ka pas situatën në favor, i ka qënë mirë, nuk i komentonë. Ato gjëra ka qëftë komentoj vetëm kur sësh vetë komode, lojrat për mua më janë duk të drejta, sepse ka pas lojra nga më të ndryshmet, sigurisht që shpesh herë më duket sikur njëri prej tyre është e ka lojën më në favor, sepse është marrë ndoshta më shumë atë pjesë, por kjo nuk do të thonë që se një herë filloi të thoshte që shikoj se e ka fajin produksioni për mënyrën e lojës, tash i thotë jo, se ka produksioni, po Donaldi mirë është që të mos e bënte këtë lojë. Unë mendoj që aty duhet bërë çdo lojë që jepet nga vllai i madh, sepse në fund ditës aty nuk po bëjnë garë kush i merr shpirtin kujt. Aty bëhen prova, qoftë edhe mirën e të gjithë. Patjetër, qoftë edhe për të mbajtur pak të angazhuar në shtëpi. Por mendoj që kjo që ka thënë Angel është për shkak të marrëdhënies aktuale që ka me Donaldin. Arbër. Para sa javësh kemi patur një sfidë me makarona për të bërë mozaik. Ku grupi i Donaldit, u morë kryesisht Donaldi që e bërë atë, dhe për posë kësaj, mbasi unë u përpoqa të bëjë diçka me ato makaronat, thanë pëse nuk i lë të tjerët, lash të tjerët, e bën të tjerët, u morë gjithë grupi, dhe në fund fare erdhën dhe u talën me mozaikun tonë. Jemi marë me grupi. Këta, sepse në momentin që njëri është profesionist e një grup dhe tjetri është një person që nuk... Po mirë e një që të bëjmë tani, t'javim lërat si që do t'i. Dhe përsa i përket, dhe përsa i përket kësaj, ne ishim, po e them dhe një herë të sanduicët, Donaldi donë të të bënd të pjesën që bënd të sanduicët, që i këshim caktu tjetër roli, thash, okej, bëj ti, po kaloj unë ke lyrja bugve. Unë nuk kam, urdhëro? Sa?
Se sepse ti atë doje të bëja. Se, jo, sepse isha më efektiva aty. Ajo na shkonde, aty na shkonde. Mendoj. Ne te sfida me sanduiçet, ne un dua ta përkëzoj njerëzit që kanë punuar me mua me Arionin. Jo, do na kishe pashë morën më shumë. Fal, mund të them diçka? Do na kishe pashë morën më shumë zemrën dhe ata. Shumë për të folur se gjatë këtyre ditëve i kam parë që nuk kanë qenë. Nuk kanë folur. E, po pas kanë shumë, pas kanë rrit. Jo. Unë thjesht e pash që e kishte me shumë zell, e pash që Donaldi e mori me shumë zemër pjesën e bëri sanduiçve dhe unë thjesht u largova dhe vazhdova bërë një gjë tjetër. Jo se unë s'di ti bëj dhe s'jam eficient. Tani ç'mendon ti tani? Se do ta mendosh për kësht, prapë. Ta dëgjoj pak edhe tani se s'e kam dëgjuar fare sonte. Tani. Ç'mendon ti tani? Për pjesën e sanduiçave? Jo më jon për gjithësi, për situatën shtëpisë. E pesi than, Benjada Rime Angel. Iliri ka ndënjur më shumë me Arbrin, Donaldi me Gzonën, Ariola Monikën, po ti tani me kë ndënjur ti? Unë kam ndënjur me të gjithë, po asnjë. Unë kam ndënjur me të gjithë, po asnjë s'ka ndënjur me mua. Oh, kam ndënjur me Ilirin dhe me Donaldin, faktikisht, por unë të ngjita. Por më shumë kam ndënjur Angel. Do flasim pak më vonë për Angel. Një koment fundit nga Balina. Okej, unë mendoj se shpia Big Brother është një shpi ku jetohet edhe sipas disa rregullave. Dhe një nga rregullat që banorët e dinë është që banorët në një farë mënyrë ta fitojnë vetë në thonjzat bukën e gojës, pra duke bërë provën e javës. Prova e javës nuk është pjesë e lojës së gjithë secilit, por është në të mirën e përbashkët. Dhe unë vëre një tendencë nga Angeli dhe e them që është tendencë sepse nuk është hera e parë që përsëritet. Njëta gjë ka ndodhur kur kanë bërë përgatitjet për vitin e ri, në të njëjtën mënyrë Angeli e bëri shumë vështirë punën në grup, duke patur ato pretendimet e veta. Të punosh në ekip, të punosh në grup, do të thotë të vësh më një anë të mirat e vogla të lojës tënde për të mirën e përgjithshme. Ne kemi parë këtu konkurent rival të fortë, të cilët kanë lënë më një anë në një moment të caktuar dhe në kulm të rivalitetit të tyre, siç është Iliri dhe Donaldi, kur ka qenë puna për të mirën e përbashkët të shtëpisë, kanë bashkëpunuar shumë mirë, shumë suksesshëm, madje në ato momente paqe, unë të paktën i kam parë gjë më e bukur që mund shohësh. Edhe shumë realisht. Do rrahë shumë simpatike me një tjetër. Balina, ose shumë keq, bëni si doni. Balina, ajo që unë kam thënë Donaldit për Angel, ajo që më duket festës, ishte ajo që e menduan shumë banor dhe s'ia thanë dhe u mërzitën. Unë isha e vetmja që ja thashë, mora dhe ja thashë. Okej, mund t'i thua gjërat tua, nuk po them që gjërat të mos thuhen, por në fund fare bëhet një bashkëpunim. Për shembull, nuk e di nëse e di, po në fund fare do të fjalët e mia në lidhje me atë. Për shembull, Angel, më lër të flasi, ishte momenti që po flisja. Për shembull, Iliri një qik më pak se ty mund të atishte idejnë e skulpturës në akull, po vlerësova jashtë mase faktin që aji, me atë disiplinën që e karakterizon, shkoj, me gjithë se fillimisht duke si kur s'kishe qa bënd të fare me atë bloku në akull, po shkoj aty dhe tha, do bëj një gjë, do bëj qëfar, do bëj. Pse? Sepse ishte një provë që duhej kaluar për të mirën e përbashkët. Dhe kam në një moment për sjaruar prapë me ty Angel, sepse na lë një qik shu të turbull. Patë një moment, pas ju bësyri, që i the Arbrit, në fakt, unë kam bërë klasa skulptura në shkollë, dhe thash po ta të gjërë. Jo, thash kam bërë workshop, thash? Ke bërë një workshop, pra... Kam bërë një workshop dy javor, nga këto dy javë, tre ditë kemi pas alqi. Okej, por, pra ke patur një njohuri më shumë se sa shumë të tjerë, më shumë se sa Iliri. Dhe Angel, kjo mua më konfirmon atë gjën që ti në prajmin e kaluar e refuzove, nuk e pranove, që ti merë situata që mund t'jenë reale, dhe i lyen ato me nuanca shumë të forta dramaticiteti se çkanë. Dhe për të bërë drama, për të krijuar konflikte, për të tërhequr vëmendje, dhe në këtë rast, thjesht ke sabotuar, ke qenë duke sabotuar të mirën e përbashkët të shtëpisë, buxhetin e shkollës të gjithë, sepse un jam çuar dhe e kam bërë syrin e akullit.